Java të fundit Shqipëria u zgjod në Këshillin për të Drejtat e Njeriut në Organizatën e Kombeve të Bashkuara dhe së fundmi Izraeli përmes diplomatës së tij në Tiranë tregoi pritshmëritë e tij nga vendi ynë. Ne presim që Shqipëria të punojë, që ky Këshill, i cili është zakonisht armiqësor ndaj Izraelit, nuk ka mënyrë tjetër për ta thënë, të ndihmojë për lirimin e pengjeve. Shqipëria mund të ndihmojë duke qenë antar. Dhe gjëja tjetër është të ndiqni shembullin e disa vendeve të tjera duke është palur Hamasin, organizatë terroriste. Por bomba në bispitalin Al Ahli në Gaza, ku qindra njerëz u masakrua në humbënjetën dhe paqartësia për autorsin, ka trënditur në barë botën. Edhe kluministri Shqipri Sederama e njësi reagimin e ti duke folur për ligjet dhe zakonet e luftës. Nuk ka as justifikim në as njëre than për goditje në infrastrukturës spitalore, civilve dhe ekipeve mjekësore në një konflikt ka ishte përgjakshëm me mira jetë civilësht të humbura, me njarën e fundit besimi duke t'i syër, të kësa shfajsimi Kryeministrit të Izraelit i duket i t'i pamjaftuashëm e diramës. Deklarata e Kryeministrit në Tanyahu se kjo masakër u krye nga vetë barbarë të terroristës drithëruese, por nuk mjafton për të ndarë dhe të vërtetën nga pretendimet e palve ndër luftuese. Pra të gjitha faktet e mundshme duhet të mblidhen dhe të provohet autorsia e kësaj goditje të të në themelet e vetë njërzimit. Për të qenë të qartë, Shqipëria prerazi është kunder Hamasit, por... Hamasi është një kancer në trupin e njerëzimit, por kjo nuk mjafton aftonas për t'imbyllur sytë për bal pamjeve të gërmadhave të spitalit të bombarduar dhe asë për t'u mjaftuar me deklaratën shumë tronditse të krye Ministriti Izraelit. Në këtë luft, Shqipëria dhe gjithë bota demokratike është e përcaktuar në anën e Izraelit të goditur barbarisht nga mizoria e terroristve të Hamasit. Përfundimi është një tjetër por dhe një thirje për botën demokratike. Por bota demokratike duhet jetë po ashtu garante e së vërtetës dhe e drejtsis për qindra dhe qindra viktimat e spitalit të bombarduar në Gaza. Pranda jetimi i fakteve për nëzjerje e autorve të kësaj vrasje e masive dhe dënimi pas një ku i voki tyre është për gjesie pa diskutueshme dhe të tyrimi pashmangshëm i botës demokratike ndaj mbar njërzimit.